In Albania, we are very much Në Shqipëri jemi shumë të prirur të shohim, sa më shumë njerëz që të vinë. Në turizëm kemi një rritje eksponenciale të interesit nga njerëzit. Natyrisht ky vit ishte ndryshe, por po flas për vitin e kaluar. E po kështu. Dhe investuesit bëhen gjithmonë e më interesuar të bëhen pjesë e rrugtimit ton për shkak të legjislacionit mjaft të favorshëm dhe për shkak të bukurisë së vendit. Ne jemi mjaft të mirë pozicionuar sa u takon burimeve natyrore. Jemi vetmi vend në rajon që furnizohet plotësisht me energji të pastër, duke qenë se energjia jon bazohet tek burimet hidrike. Në të njëjtën kohë jemi pjesë e një hapësire ku kalon gazhelsi transadriatik nga Azerbajxhani në Itali. Jemi një vend mjaft të mirë për të gjithë ata që duan të zhvillojnë prodhimin për shkak të kostos së punës, e cila është mjaft konkurruese. Jemi të bindur që ne ofrojmë një mjedis të mirë për kompanit që duan të jenë të pranishëm me linjat e tyre të prodhimit për shkak të kostos së punës, për shkak të krahut të ri punës, për shkak se njerëzit janë mjaft të aftë edhe në gjuhë të huaja dhe shumë interesante të shohësh në kompanitë gjermane. Nuk kemi shumë, por kemi disa prej tyre. Sjellja e njerëzve është shumë e mirë dhe kompanitë janë shumë të kënaqur me këta njerëz se e ndjejnë sikur po punojnë në Gjermani, praktikisht në një drejtim që ka kulturën e punës, e cila është mjaft e respektueshme, standardet e gjithë çka tjetër. Kështu që mendoj që është një vend mjaft i mirë Shqipëria për kompanitë gjermane. Së fundi në radhë, po jo nga rëndësia, vjen rajoni. Tashmë jemi këtë rezultat të parë mjaft të mirë të nismës kancelares që nisi në 2014, kur ajo bëri bashkë në Berlin për herë të parë në historinë tonë, gjashtë qeverit dhe udhëheqësit e rajonit të uleshin e të flisnin për të ardhmen. Ishte hera e parë në histori. Ajo i dha fill procesit të Berlinit, synimi i të cilit është të mbështet rajonin për të ndërtuar ura bashkëpunimi, për të zbatuar në rajon 4 lirite e Evropës, për të punuar së bashku për një treg të përbashkët papritur derisa të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian. Po punojmë për të zbatuar në hapësira më të mëdha se sa vendet vona, pra të miratojmë të zbatojmë rregullat evropiane. Ka një plan i cili u prezantua nga komisioni javën e kaluar që është një fond 28 miliardësh për investim në energji, infrastrukturë dhe digitalizim. Është një mundësi e mirë, sigurisht. Një shans i jashtëzakonshëm për të përfshirë kompanitë evropiane apo gjermane si pjesë e planit për të ardhur në rajon e për të ndërtuar autostrada, hekurudha, për të ndërtuar infrastrukturën energjetike, atë të gazhelsit, e sigurisht edhe infrastrukturën digitale. Shpresoj fort që do të gjejmë mënyra me qeverinë gjermane dhe kompanitë gjermane për të krijuar atë grupin e njerëzve të dur që do ta ndihmojnë që t'i bëjmë gjithë gjërat bashkë të zbatojmë këtë plan, nëse ky plan do të zbatohet, rajoni do të jetë në një pozitë krejt të ndryshme dekadën e ardhshme. Në raport me rajonin, po, ka pasur një ndryshim të madh. Ndryshimi i qasjes son, da e servis. Unë e vizitova
Serbin, 68 vjet pas vizitës së fundit të një kreu shteti në Serbi. Dhe Vučići, aso kohë kryeministër, e vizitoi Shqipërinë për herë të parë ndonjëherë si kre apo kryetar shteti i Serbisë. Sot marrëdhëniet janë shumë të mira. E përsëris që në Selb është prej kuadrit që ka vendosur kancelaria në raport me bashkëpunimin rajonal. Sa i takon zgjerimit, e kuptoj që është mjaft e vështirë. Marrë është vendime të mëdha, ndërkohë që u vëveshin kritikve. Adenaueri dhe De Gaulle nuk do t'ja dilnin kur të bënin atë që bënin, qoftë se do t'u vinin veshin kritikve. Të nxitesh nga rrjetet sociale e nga gazetat nuk është, mendoj, burimi ku mund të gjesh forcën për t'u projektuar në të ardhmen. Sigurisht, ne duam që t'jemi pjesë e bashkimit evropian, por më duhet të jem shumë i drejt për drejt. Nuk mund të imagjinoj një shtëpi që funksionon mirë, ku niprit e vegjël i bën veto gjyshrëve. Natyrisht që diçka duhet ndryshoj në strukturë, dhe në qoftë se do të më duhet që të përgjigjem sinqerisht sot pyetjes që një Evropë që nuk funksionon me 28 mund të funksionoj me 33, 27 tani, por si thua, a mund të funksionoj me 33? Jo, sinqerisht nuk mundem. Pra imagjinoj Parlamentin Evropian me shqiptarët, me serbët, me bosnjakët, me maqedonësit. Po, e vërtet, nuk mundet. Është e pamundur. Por kjo nuk nënkupton që nuk është e zgjithshme në qoftë se qytetarët e madh të Evropës ulen dhe gjejnë mënyra për ta përshtatur mekanizmin. Krimin shqiptar, dëgjoni. Kur bulgarët donin të hynin në Bashkimin Evropian, prej papritur gazetat nisën të shkruanin që ata do të përpiqeshin t'i vritnin. Kur rumunët donin të hynin në Bashkimin Evropian, krejt papritur u përhap zëri që këta hajnë lejlek. Pra çdo vend që i qasë derës së Unionit duhet përballet me këto gjëra. Krimi shqiptar, çfarë nuk kupton kjo? Nuk ka një krim shqiptar, për arsye shumë të thjeshta. Krimi organizuar është ndërkombëtar. Nuk kemi parë ndonjë kriminal të arrestuar në Shqipëri, të lidhur me botën e jashtme, që nuk kishte të paktën 4 kode numrash në telefon, Gjermani, Holland, Britani. Pra këta njerëz që kanë krijuar Bashkimin e tyre Evropian. Bashkimi Evropian i krimit organizuar është shumë efikas, nuk ka veto, nuk ka programe buxheti, nuk ka piketa për të arritur, nuk ka negociata. Kush vrapon më shpejt, fiton më shpejt të kaq. E Gunteri përmendi diçka që për mua është surreale. Si është e mundur që shërbimet sekrete në Bashkimin Evropian janë kështë shkëputura? Si është e mundur që të dhënat për kriminalitetin nuk bashkëndahen? Si e lufton terrorizmin? Kur ti nuk e di se cili është ai njeriu që vjen nga Franca këtu apo që shkon nga Gjermania në Francë. Është e pabesueshme, ndërkohë që kriminalet nuk i kanë këto probleme. Ata mund mos jenë kaq të aftë me gjuhët, por e kuptojnë njëri tjetrin dhe ja dalin. Pra duke folur për krimin shqiptar, në Holland, shqiptarët tashmë janë bërë gjëja më e keqe që të shkon në mend. Është e mirë për politikën, por nuk është e vërtet. Se një gazetë me një titull të madh, një band tjetër shqiptare shpërbëhet. Dhe në fakt, po të lexoj artikullin, 9 ishin arrestuar, 3 prej të cilëve holandez, një belg, 2 nga Polonia, dikush tjetër nga Maroku, dhe ishin një 2 shqiptar, 65 vjeçar, të cilët ruanin magazinën ku kultivohej droga, kanabisi. Por, për politikën, ishte shumë më mirë që ta paraqiste si band shqiptare. Veshë shkrimit etni, pjesë e lojës, dhe sigurisht është e vështirë t'u thuash këtë njerëzve në Gjermani. Megjithatë, duhet ta përmbyll me diçka.
Emmanuel Macron më ka përsëritur shpesh që në qoftë se vijem dhe akord për çeljen e negociatave me Shqipërinë, kjo nuk do të jetë e lehtë për shkak të Marine Le Penit, të së djathtës, të tjerë të tjerë, për shkak të zgjedhjeve, sepse si mundesh, kesh fuqi. Kuvendimet në Këshillin Evropian varen nga zgjedhjet e 27 vendeve dhe ka shumë zgjedhje politike administrative evropiane, lokale. Pra, na duhet të pristim zgjedhjet. Problemi është që ata nuk e thonë këtë. Sepse i thash pse nuk e thua publikisht. Që jema, ju duam, na pëlqeni shumë, duam që t'ju marim. Po për momentin, na duhet të luajmë shtëpinë. E ka diçka tjetër. Jo, nuk e thonë publikisht. Publikisht thonë, ah, këta shqiptarët kanë probleme, kanë këtë, e kanë atë. Pra, bëhet një problem në vend, sepse opinioni publik e dëgjon sikur ne jemi ata që po bëjmë gjën e gabuar, jo sikur Macroni po është për të përballur me zgjedhjet. Së fundi, tashmë që është marrë vendimi për negociatat, është vendimi për të çelur apo për të nisur konferencën e parë ndërqeveritare. Kështu që pozicioni ynë është shumë i çuditshëm. Ne jemi të dashuruar me një dashuri të verbër për Evropën që nuk e vëmë në pikë pyetje. Na thuhet që Evropa do të martohet me ne, po si mund të martohesh kur nuk flet? A mund të martohesh kur nuk flet? Pra duam të martohemi me ju, po si mi gati të flasim? Antarësimi është një tjetër histori, por mendoj që negociatat janë gjëja më e rëndësishme për vendet tona, sepse negociatat përbëjnë udhërrëfyesin dhe mjetet për bër vendet tona shtetet besueshme demokratike. Antarësimi do të vi për pasoj të kësaj, por negociata është çka është reale për ne. Dhe i privosh vendet nga këtë instrument është e pakuptim. Tu japësh vendeve këtë instrument është t'i ndihmosh ata. Përsërisht, besoj që është momenti i duhur për t'ju thënë që e jani të vizitoni Shqipërinë. Është larg vetëm një orë disa minuta, më besoni, është shumë i bukur, nuk do të pendoheni. Për të huajt është vendi më i sigurt në Evropë. Thank you.